nëse mundemi fanole, këshëm shpjegu pak edhe për shikuset, me qenë se kemi edhe këtë plak, më po e quajnë plak, nuk e dija ku ndonjë amë. Që kjo na i thojmë se si lloj palaçinke. Palaçinke, po. Edhe kjo matë në mënyrë digitale për mes saj është një aparat tjetër që e matë deri në 16 cm në dimenzioni i kësaj. Edhe fillon për i pike 0, kjo e verda këtu është pika 0. Edhe çdo centimetër është 1, 2, 3, 4, deri në 16 cm që i matët digital. Nëse prekom jashtë kësaj, normal që qitet metra 5, 0, së dhe matët të në 2 metra, sa do që e kera. O je out. Je out, po. Edhe do të të kjo prekje e emë që është ba si kur me prek të është në kitë venin këtu. Jo në 0, po në 1 cm dhe për 6 herë halës në qëtë pozicion.